Në Kosovë janë duke ndodhur shumë ndryshime në procedura, me qëllim që tjetë më lehtë të bëjt biznes. Për mua si prodhues, i cili importon lëndë të parë dhe eksporton produkte finale, koha është gjithçka. Tash e kam më lehtë, sepse për eksport nevojitem vetëm 2 dokumente, ndërsa për import vetëm 3. Reformat për lehtësimin e ambientit për biznes në Kosovë do të vazhdojnë. Interesohuni për lehtësirat që ju takojnë juve. Biznesi në Kosovë, çdo ditë e më lehtë.